Po pse bra Ogës? Po mo që 3 vjet janë martuar, mas kjo si dora, se ka herë mund të ndra uma. Zotë ndërsa të senuse pas mis pi ato kot hec. Mira, mira, sa më. Po boj bre fëmijë, shumë po boj fëmijë. Tash me këtyr kombinime, se nuk jam shkencëtar, as nuk jam ne fare doktor, as psikolog, po që është ka fal Zoti, kit kit bukurosh, e? Që edhe kesharin, ham ja po nonën e babë, pasha zëtën. Kesh kjo nëzemja globalit që të nga ka tranu e krejtë, pasha zëtë plavësht nga ka tonë cëni.